Свидот енергетик е антипробашкта, тонат, та районит, та Европас. Жидија е тюре кркон ќе часија та пробашкат, планификим та пробашкат, да ве приме та пробашкат. Кјо ешт пикрешта асуја, прсе не башкохеме пармес механизмаве та тил, си че ешт комунитети политик европијан, та джидх се башко, пар та арритур ќе транзицион енергетик, пар та сигуруар жериме на башкимите европијан, пар та мбројтур демокраците европијане нга агресионет ме та цилот пробавене. Prandaj, kisha nderin të marrë pjesë bashku me kryeministrin Kovacevski në samitin e kryetarëve të shteteve dhe qeverive të komunitetit politik evropian, i cili u mbajt në Chișinău të Moldavisë. Përpara 47 liderëve, para forumit më të gjerë evropian, ne përcollëm përvojat dhe masat tona përmes të cilave u përballëm me krizën energjetike dhe që na pozicionuan si qendër rajonale të energjisë së gjelbër, por edhe si lider në diversifikimin dhe transformimin e energjisë. Macron, Scholz, von der Leyen, Michel, Metsola, Zelensky, Rama, Vučić, Milatović dhe shumë të tjerë. Të gjithë ata na japin mirënjohje për atë që kemi arritur deri më tani dhe për të qenë shembull i një vendi që zëvendësoi izolimin me përparim. Dhe tani, të gjithë miqtë tanë evropian presin që ne të marrim përgjegjësinë maksimale për vendimin shtetëror që duhet të marrim në periudhën e ardhshme me ndryshimet në kushtetutën tonë. Është qëndrim i përbashkët i të gjithë miqve tanë se me këtë do të bëjmë një hap tjetër domethënës për prosperitetin dhe për të ardhmen evropiane të të gjithë qytetarëve të shtetit tonë. E ardhmja jonë është në Bashkimin Evropian. Nuk kemi alternativë tjetër dhe nuk do të kemi. Aktualisht jemi në rrugën më të mirë dhe më të shpejtë për atë që populli ynë meriton. Prosperiteti, mirëqenia dhe e ardhmja e sigurtë.